thot Zoti në Kur'an, dhe ato u mashtrua nga shejtani dhe i hiku ajo bukuria dhe drita dhe nuri që kishin. Dhe arriti problemi që nga shumë lartë që ishin, si shta nëllë neve, pasha Zotin, lezër motrat nëruar edhe ato që në ndjekin, jeto vetëm një javë me Zotin. Bëj veprat mira, ri i qetë, mos bëj gjinafe, mos bëj gjërat kota, për kushtohu ke dia, dhe do ta shikosh vetë pashat madhin Zot, nga vetja si kur e në qelin e shtatë. Sa fillon njëri u bën gjinafe, vetë ti plagosesh në shpirt, hum optimizmi jetës dhe fillon pasaj duket vetja si i vdekur. Njërë të njëjë ndodhi Ademit me Hawan. Sa po u balafaquan që në hëngrë nga pema e ndaluar, atyri i hiku drita, i hiku nuri, ran nga niveli dhe ju drejtu Zoti gjithësis. Entel drejt për drejt, tha, a ju ndalova unë pemën dhe ju testova juve që mos ta bëni këtë gabim, a nuk ju thash që shejtani mallkuar është armik i hapur juaj, dhe ato filluan të mblidhen në përpemat e xhenetit sepse dolën të zhveshur, iku nuri dhe drita që kishit. Dhe u mbuloi që i tha Zoti gjithësisë, o Adem, për çfarë mbulohesh? Tham vjet turp i madh i Zot. Për çfarë më fshihesh? Tha nga gjinafi që kam bër. Tha a mund të fshihet njëri Zotit gjithësisë? A mund të mbulohet kush atij që sheh gjithçka? Tha Zot, po çfarë të bëj dhe i rrithshin lotët nga Ademi dhe Havas, po çfarë të bëj i madh i Zot, sepse un jam në një hall të madh. Tha gjëja e parë që do marrësh leksion nga gjinafi që bëre, përpara se të bëje këtë gjinaf, kur un sritsha në audiencën time hyjnore, ti thot, vishe të kun, si mbreti ke mbreti. Tani që bëre gabimi dhe u ktheve realisht njëri që je, do vish si robi, ke sundues i madh i gjithësisë dhe të kërkosh faljen time. E Zoti pastaj e fal. Jeta në tokë, në fakt është e mrekullueshme, njeriu zgjedh ta bëj jetën e tij në tokë. Është një pyetje që e bën gjithë. Pse Ademi kërkoi falje se çfarë ndodhi me Ademin? Rrisin lotën thotë ka qajt 40 vjet. Në xhenet kur ka bërë gjinafin ka qajt 40 vjet. Dhe un po ju them gjë, e kam me veten time dhe pastaj me gjithë ju. Kur bie mëkat, duhet përpiqemi maksimalisht mos ta bëjmë. Po flas për mëkatet vogla, un nuk flas për vrasje. Nuk flas për vjedhje, nuk flas për gjërat, po flasim gjinave që mund bëj çdo person gjinave që janë të vogla. Deli fjalë thu për ti këmbë. Gjëja parë është ne duhet pendohemi. Duhet shohim që të përmirësohemi, duhet i kërkojmë falje të madhit Zot. Dhe Ademi çfarë bëri? Thonë 40 vjet i ka majtë syt me Lot bashkë me Hawan. E Zoti ishte hidhru dhe nuk i fliste atij. Dhe i rritën çenet dhe i pakënaqur. Dhe i madhi Zot mas 40 vjetësh e pa që rrisin lotët, e pa pendimin, e pa që Ademi ishte i penduar dhe i drejtohet dhe thotë: "O Adem, tu është ndryshimi për shejtanit. Unë do t'i mësoj disa fjalë. Nëse ti i thua ato me bashortën tënde, me shpirt, unë do të fal ty." Tha, atë po presi madhi Zot. Tha, do thush, Rabbena, dhalem në nfusena. O Zot, unë dhe bashortja ime kemi bërë një padrejtësit madhe. Nda i ligjit që e thymë që ti e kështë vendosë, qofse nuk na falë, dhe më qofse nuk na mëshiron, ne jemi nga njerëzit e humbur. Sa e tha këte, tha Zot i gjithësit ju kam falur juve. Me iblisin, me shejtanin që ndodhi, edhe i bëri i gabim. Po t'ishte pendu, po t'ju kështë këthyt madhit Zot, po t'kështë thonë ti e Zoti, unë nuk jam Zot, që them unë ku do shkoj Ademi, qa vlere ka Ademi. Shejtani i tha Zoti, pse nuk bërë sejdë, tha jam më i mirë se sa i. Bas gabimi i dytë bëri dhe i gabim i tretë, tham qofse më lën mua që Ademi dhe pasardhësit e tij ti hum nga rruga e drejtë, unë do ta bëj edhe këtë, dhe bëri tre gabime. Mbasi bëri edhe gabimin e tretë, Zoti e mallkoi atë dhe e nxori nga mëshira që e ka shumë të madhe, shejtanit nuk i mbeti më.